Kompania kanadeze naftës Bankers Petroleum ka rënë dakord të paguajë detyrimin e administratën tatimore në masën 7.5 miliard lek, afro 54 milion euro. Burime zyrtare nga Ministria e Energjisë dhe Industrisë konfirmuan se pagesa do të bëhet me këste gjatë vitit të ardhshëm. Dy palët kanë rënë dakord që kompania të paguajë 10% të detyrimit e më pas nga 4.3 milion dollar për çdo muaj të vitit të ardhshëm deri në përfundimin e pagesës së detyrimit. Kompania ka hedhur Agjencinë e Burimeve Natyrore në arbitrazh duke kundërshtuar shumën e detyrimit. Pasi tatimet kanë marrë vendimin për të bllokuar një shumë të madhe fondesh që kanë rezultuar sipas hetimit tatimor, si detyrimet e papaguara dhe gjoba përkatëse. Pas kësaj pati një replikë jo të vogël midis drejtuesve të saj, duke përfshirë drejtorin ekzekutiv të kompanisë, por edhe deklarata të ministrave të qeverisë shqiptare. Nga ana e tij, presidenti i Bankës Petroleum, David French, u dërgoi një letër të hapur autoriteteve shqiptare, ku konfirmonte gatishmërinë e kompanisë për të bashkëpunuar me të gjitha institucionet shtetërore në vend. Kompania mirëpret një zhbllokim të llogarive për të bërë të mundur të vijojë aktiviteti normalisht në fushën aftëmbajtëse më të madhe të vendit, deklaroi ai. Reagimi erdhi pasi një ditë më parë në një njoftim zyrtar, qeveria shqiptare deklaroi se është e qartë për kërcënimet e bëra nga Bankers Petroleum për të mbyllur apo kufizuar aktivitetin në zonën naftëmbajtëse të Patos-Marinzës, por i kërkonte asaj të zbatonte legjislacionin në fuqi në Republikën e Shqipërisë. Marrëveshja arritur së fundi besohet se do të bëjë të mundur zhbllokimin e llogarive të British Petroleum nga bankat e nivelit të dytë dhe fillimin e mbledhjes për herë të parë nga shteti shqiptar të tatim fitimit në sektorin e prodhimit të naftës.